Detyrimet tona ndaj NATO-s deri në samitin e radhës në Korik të vitit 2018 do të plotësohen, por në procesin e pranimit të shteteve anëtare të reja ndikim të tyre, do të kenë edhe kalkulimet kombëtare të 29 shteteve anëtare për shkak të parimit të vendimit konsensual, thot në intervistën për Deutsche Welle koordinatori kombëtar për përgatitjet të vendit për anëtarësim në NATO, Stevo Pendarovski, duke shprehur pritjet e tij se këtë herë do të jetë dominues interesi kolektiv për një Evropë më të sigurt. Për atë se çka në fakt ka ndryshuar gjatë viteve pas samitit të Bukureshtit, Pendarovski thekson se në thelb është ndryshuar edhe mjedisi i brendshëm dhe i jashtëm. Gjatë kësaj kohe tre shtete tjera nga rajoni u bën anëtare të NATO-s, ndërsa Bashkimi Evropian në Ballkan mbeti vetëm teknikisht, faktikisht u pasivizua për shkak të mosmarrëveshjeve të brendshme për ardhmërinë e projektit evropian, të cilët pas 11 shtatorit e kanë lënë udhëheqësinë e rajonit në duart e Brukselit. Sa i përket mjedisit të brendshëm, Pendarovski thotë se para samitit të Bukureshtit, Maqedonia me të vërtetë ka pasur stabilitet politik dhe marrëdhënie të mira ndëretnike, dhe për këtë shkak vendi pranoi statusin e kandidatit për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Ai thotë se është ironi e historisë se sot të gjitha përpjekjet e qeverisë për reforma janë të orientuara në arritje të nivelit që shteti e ka pasur në dhjetor të vitit 2005. Sipas vlerësimeve të NATO-s, Maqedonia në vitin 2008 kishte plotësuar kriteret për anëtarësim, prandaj edhe përkundër përpjekjeve shumë vjeçare të regjimit në drejtim të kundërt, në aspektin ushtarak teknik më së shpejti mund të kthehemi në pozicionet e vjetra, por këtu dua veçanërisht të theksoj ndikimin e antarësimit në NATO në ekonominë e vendit. Si rezultat i antarësimit në NATO, të gjitha shtetet ish komuniste shënuan kërsim në investimet e drejtë për drejtë të huaja që në dy vitet e para, tha Pendarovski. Stevo Pendarovski para 10 ditësh u emërua koordinator kombëtar për përgatitjet të vendit për antarësim në NATO, funksion ky që për herë të fundit ka qenë aktiv në periudhën nga vitit 2006 deri në vitin 2009, ku në atë pozitë ka qenë ministri i tanishëm për punë të jashtme, Nikola Dimitrov.